Islami ndërmjet lindjes e se përndimit Edhe pse në lindje djeli lind Dhe dëfton të rimërisht shkëllqimin e vet Pa tis A i bëhet flaket drit nga zjari i brëndshëm Vetëm kuru i kën verigave të lindjes se të përndimit I dehur nga shkëlqimi, A i shfaqet në lindje në vet Që ti pushtoj të gjitha horizontet Qenje e ti si përket as lindjes, as përëndimit, edhe pse nga lindja është. Muhammed Iqbal Javid Nama Darvini dhe Michelangelo Origjina e njeriut është gur qosheje për gjdo botkuptim kuptim bi botën. Gjdo shqyrtim për qështjen se si duhet jetu e njeriut në këthen vëzhdimisht të këprejardhja e ti. Përgjigjet e shkencës e të religionit, si edhe për qështit të tjera, janë kondraverse. Shkenca formimin e njëriut e shesi rezultati një procesit gjatë, evolutiv, nga trajtët e ullët e jetës, ku ku firin ndërmjet zoologjis dhe njerëzores, nuk është i theksuar dhe ku eksiston një periude gjatë kalimtare e majmunit njëri, a e njëriut majmun qëfar do të marë për momentin vendimtar, e cjene drejtuar, për punimin ose shërbimin me almis, filimin e të folurit të artikuluar, për shkencen, a i mbetet për herë një fakt i jashtëm, material, qoftë kur është fjalla për zhvillimin e konstitucionit fizik të njëriut, qoftë për shërbimin me natyren për rëdhë vetës. Njëriu këtu është fëmi i natyres, që rritet në gjirin e saj dhe nuk ndahet nga ajo. Për kundrazi, zi, religioni dhe arti flasin për kriimin e njeriut, për diçka që sështë proces, për akt hynor, për diçka që nuk vijon, nuk rjedh, por që është akt i qastit, tragik, katastrofal. Vizioni i kriimit njeriut i pranishëm në pikturat e ndryshme, thuajt e të gjitha religionet, flet për flakje në njeriut në materje, për rënjen e ti në tokë, për kundërthënjet e njeriu të natyrës, për takimin e njeriu me një botë huaj, armiqësore. Pyetja se a është njeriu rezultati i zhvillimit apo është i krijuar, shndrohet kështu në pyetjen kush është ai. A është pjesë e botës apo ndryshon nga ajo? Për materialistin, njeriu është shtazë për kryer, homo machine, aparatur biologjike. Ndërmjet njeriu dhe shtazës është vetëm ndryshimi i shkallës, jo i cilësisë. Ska esencë të veçantë njerëzore. Ekziston vetëm nocioni konkret historik e shoqëror i njeriu, kurse historia ekonomike e shoqërore është e vetmja konkrete dhe që ekziston vërtetësisht. Njeriu është një sistem, si dhe çdo sistem tjetër në natyrë, që i nënshtrohet ligjeve të pashmangshme të përgjithshme të natyrës së tij. Në evolucionin e njeriut ndërmjetëson një faktor jashtëm, objektiv, puna. Njeriu është produkt i mjedisit jashtëm dhe i punës vetë, thot Frederik Engels. Kriimi njëri u delë si një proces i jashtëm, biologik, i përcaktuar nga faktorët jashtëm material. Dora nëzit dhe një kosisht nëziton zhvillimin e jetës psikike. Zbulimi Saj, si dhe zbulimi i ligjërimit, shënon fundin e historisë zoologjike dhe fillimin e historisë njerëzore. Këto qëndrime të qarta e bindse duken fare evidente. Mirë po nuk duken aq evidente, po të thuet se në një farë dore para qesin mohimin e qartë njëriut. Në shkencen dhe në filozofin materialiste, njëriu shpërbëhet në piesë përbërse dhe duket si kur në fund të procesit humbet plotësisht. Së pari, Engels i analizon njeri unë shëqëror dhe dëfton se si a i është produkt i mardhenjeve shëqërore, ose më sakt, i mardhenjeve egzistuese prodhuese. Vet njeri u këtu së është asgjë dhe skrion asgjë, për kundrazi, a i është rezultati këtyre fakteve që janë të dhëna. Një njeri të këtil, të pavetsuar dhe të reduktuar në fakt biologik, e mërë të ashtë në duar Darvini, që do të na shpaloj tejet me konsekuencë se si produkti i seleksionimit natyror dhe i luftës për ekzistencë, kjo krijes që flet, që ecën vertikalisht dhe bën almise, zhvillohet shkall-shkall nga paraardhësit e vet të afërt shtazor. Skemën e këtij procesi do ta përfundoj biologjia, duke dëftuar se si këto trajta të botës gjallë reduktohen në trajta fillestare të jetës, ndërkaq Kto në instancën e fundit në fizikokimi, kimi përkatësisht në lojë të forcave molekulare. Jeta, vetëdia dhe fryma njerëzore në të vërtetë nuk ekzistojnë. Ato janë vetëm aspektet veçanta të ndërlikuara të aksionit të ndërsjellë të këtyre forcave pavetësore. S'ka kurfar fare esencë origjinale e të pandar njerëzore. Po që se tani nga kjo skem e vrërët paksa, po e qartë dhe e kuptueshme sa kaq hidhemi në mendjen në brendin e kishëzës Sixtina para freskave të famshme të Michelangelos në kupën e saj dhe përshkojmë me sy nga dëbimi prej parajsës përmes krijimit të Adamit deri te gjyqi i tmerrshëm mbi altar do të detyrohemi të pyesim çdo më thënie kanë këto piktura që konsiderohen si vepra në më tronditëse artistike të gjitha kove, a ngërthejnë në vete farë të vërtet për temat e mëdha për të cilat flasin? Po që se ngërthejnë, ku që ndrona jo e vërtet? Ose më saktësisht, në që mënyrë këto piktura janë si doqovë të vërteta? Tragedit greke, vizionet e dantes për qielin e ferin, këngët shpirtrore, zezake, dramate Shakespeare-it, prologu i Faustit në qiell, maskat maleziane, afresket e vjetra japoneze dhe pikturat e disa piktorëve bashkohor, mark të shembuj të një rendi të veçantë, sepse nga kjo pikpamje të arti është dëshmi unike dhe e njëjtë. Sheshazi nuk kanë të bëjnë fare me njeriu e darvinit, as nuk mund të paramendohen si përshtypjet e tij për veten dhe për botën që rrethon. Çndjenje botës që ndron prapa nocionit e religion i shpëtimit, gjdo të thotë kë emërtim dramatik, gjdo me thënje mund të ketë drama e një egzistence që reduktohet në këmbim materi e ndërmjet qanjes dhe natyrus, që supozime e parandjenja flejnë në bazën e vizatimeve të ernst ne izdvesnit me temën e ferët të dantes, pse frika si ndjenjë universale gjdo gjeje që jeton, në qofë se jeta dhe njëri u kryuan në gjirin e nënës natyrë. Këto pyetje sa kaqë, pamjën e botës që në ka skicuar shkenca e bëjnë të plotë dhe të pamjaftuashmë. Në të vërtet, shkenca madje nuk je pamjët vërtet të botës. Në vend të saj ofronë fotografin besnike, por pa një dimension të tërë të një mendësisë. Për munges të këti dimensionit të tret të branqëm, karakteristik për gjdo krim shkencor, shprejt pa fuqia, a pa aftësia e shkencës të thot që fardot vërtete definitive e të plot për jetën dhe veçanërisht për njëriju. Në analizet e saj, prej logiket hekurt, jetë ambetet pa jetë, ndërkaq njëriju pa njerëzore. Shkenca mbi njëriju është e mundshme në qofë se ajo është piesë e botës i dhe produkti ti, në atë mas, sa është a i send. Ana s'jeltas, arti është i mundë që vetëm në qovë se njëri unë ndryshon nga natyra, nëse është i huaj në të, nëse është personalitet. Pjesa më autentike e artit është historie e këti mërgimi. Kështu, rrethqësjës originës e të natyres njëriut, shkenca dhe arti gjënde në një përleshjet plot e të pashmangshme. Shkenca, vënë në pa fakte e të dhëna të panumërta dhe veçanërisht fosilet e mbledhura e të studiuara me kujdes, që imponojnë konkludimin për zhvillimin e shkallë-shkallëshëm të njeriut nga bota shtazore. Arti, shpallos dëshmit e veta tronditse për ardhjën e njeriut nga e panjora, nga të cilat as një zemër njërzores mund të heqë dorë tërsisht. Shkenca mbështetet të sinteza vigane e darvinit, arti të Michelangelo, dhe të karte e ti grandioze në kupën e kishësës Sixtina. Darvini e Michelangelo në këtë mënyrë, mishrojnë dy bot kuptime tërsisht të ndryshme për njeriun dhe dy të vërteta kontradiktore për originën e ti, të cilat as njëherës do të amposhti njëra tjetërën. I pari mbështetet në një numër të madhë faktesh të pak undrështuishme, i dyti shkryet në zemrat e dhë gjithë njerëzëve. Njëri është tema e vetme për të cilën mund të egzistoj një kosisht dy të vërteta kontradiktore. Jo vetëm kaqë. Pohimi kontradiktor për njëri zakonisht i afrohet mësë te për mitë vërtetës. Pohimi se trupi i njëriut, njëri si fak biologjik ka natyrë shtazore, madje dhe origin, para se nga Darwini e Lamarku, rjedh nga religioni. Shumë më herët se zdo shkencë, religioni mësonte se brëndë dhe njëriut, endet shtaza. Ndryshimi i qëndron vetëm tek radiusi i këti pohimi. Si pas shkencës, njeri u është vetëm shtaz inteligente. Si pas religionit, njeri u është shtaz që është personalitet. Ashtu si që e njohin specialistët, njeri u është ende larkë të bëhet njeri konkret i vërtet. Ata të regojnë skemen të përbër nga pamjet e tjera skematike, qëfar prodhon teknika e gjdo njerës nga shkencat. Në të njëtën ko, njeri është kufoma në, në briskun e anatomit, dhe dhia që studiohet nga psikologu, pastaj a i personalitet që në brendin e vetë e ndjenë gjdo njeri dhe e një sa herë që shikon për brenda. A i është send kimik për e të cilit kryoen indet dhe lëngjit e trupit, ajo bashkësia habitshme e qelizave dhe e lëngjeve ushqyese, ligjet organike të së cilës i studion fiziologu, ajo gjë e sajuar nga indet dhe vedia të cilën higjenisti dhe edukatori synojnë ta shpijen deri në shkallën më të lartë të zhvillimit brënda kuadrit të determinuar të ti. A i është homo o ekonomikus që detyrohet të, të shpenzoj pandër për e er rëtë mirat në mënyrë që gjërat, robit cilave është, të mund të punojnë edhe mëtej. Nga ana tjetër, a i është një kosisht poet, hero, shendë. Jo vetëm që është qënje shumë fishën dhe likuar që habit, e nënshtruar analizave të teknikave shkencore, por është edhe mishërimi vullnetit, meditimit e synimit të tërë njerëzimit. Alexis Karel Vrem se nocioni njërzor në mëndjen e njëri jutë ka do më thënje të dyfisht gati kundrështore. Njërz jemi do të thot jemi më katar, të dobut, trupor. Të jemi njërz apeli që duhet të na përkujtoj se jemi diçka më tepër, se kemi ca detyrime më të larta, të silemi pa egoizm, njërzishëm. Ti ke ndërmend njërzorën, e qërton isa i pjetrin duke ja kundërvën hynore njërzores. Njërzoria e njërzishmja, humaniteti, rjedh nga fjalla njeri dhe do të thot më tepër, do të thot synim moral. Ky kuptimi dy fishti nocioneve, lidhur njësoj me emrin e njëriut, është pasoj e natyres dy fishet njëriut, nga të cilat njëra ka preardin nga dheu, kurse tjetra nga qeli. Materialistët gjithnjë do të vënë në pa aspektin e jashtëm të gjërave dhe qëndrimet e shkencës do të shndrojnë në mohim të shpirtit njerëzor. Prandaj dora s'është vetëm organ pune, shkruan Engelsi, por edhe produkti i saj. Vetëm me punë, duke ju përshtatur veprimeve gjithnjë e më të reja, duke trashëguar në këtë mënyrë formimin e fituar të muskujve, të tivës dhe gjatë një periudhe më të gjatë dhe të eshtrave, dhe me përtëritjen e vazhdueshme të atyre strollimeve në veprime të reja, gjithë e më të ndrëlikuara, dore e njëriut arriti atë shka atë lartë për sosmërie në të cilën mundi të bëj pikturat e Rafaelit, statujat e Torvaldhenit dhe muzikën e Paganinit. Këtë citon e ngelësit e këroli punës në zhvillimin e njëriut. Qështja për të cilën flet Engelsi i përket vazhdimit zhvillimit biologjik, jo ati human, shpirtror. Ndërkaq, pikturimi është proces teknik, por akt shpirtror. Pikturat e Rafaelit, si ka kryuar dore e Rafaelit, por shpirti i Rafaelit. Beethoveni, dhe prat më të mira i kryoj kur ishte fare shurth. Zhvillimi biologjik, asis gjatur gjerë në paska shmëri, pa ndërmjetësimin, Endo një të tretëje, vetë vetiu nuk mund të ari jo të pikturat e Rafaelit, po asë të vizatimet më të thjeshtat piktorit para historik në shpellat e saharas. Thjale është për dy drejtimet të ndara të ndryshme, ose për dy aspektet të ndara të eksistences e njëriut. Njëriu nuk mund të reduktohet në biologi, siq nuk mund të reduktohen pikturat artistike në sasit saktuar angyrash, nga të cilat është sajuar ose poezia në sintaksën e tekstit të saj. Ska fjalë se një xhami është ndërtuar nga kaq e kaq blloqe të gurta të formës së caktuar në një vend caktuar nga sasia e caktuar e llaçit lëndës së tjerë. Por kjo është, është e vërteta për xhamin. Të dhënat për xhamin nuk shterojnë nocionin e xhamis, sepse çfarë do të ishte dallimi ndërmjet saj dhe kazermës ushtarake? Mund të shkruajmë analizë jashtë zakonisht shkencore të sakt gramatikore, gjuhësore e dretë të një poeme të gëtës, ndërka që esenësën e saj nuk e prekim farë. Njësoj si dalimin ndërmjet fjallorit të një gjuhë dhe poezisë pona dhe gjuhë. Fjallori është i sakt, por pa kuptim. Poezia ka kuptim dhe esenësën e vetë të pa në mënyrë të njëjtë fosilit. Antropologjia, morfologjia, fiziologjia nuk flasin për njeriu. Përveç në marshin parasysh anën e tij të jashme, të rastësishme, mekanike, të pa kuptim. Në këtë shembull, njeriu është piktur, tempull, poem dhe jo lëndë nga e cila janë bërë të gjitha këto. Njeriu është më shumë se nga që mund të flasim për të të gjitha shkencat bashkë.